Mirëmbrëma gjithëve, faleminderit shumë që keni ardhur në konferencën e lëvizjeve të vendosje. Këtu do të flasim për zgjedhjet në Prishtinë. Ishte një rezultat i jashtëzakonshëm për lëvizjen tonë, ashtu siç edhe kemi kërkuar me fushatën jepi krah Prishtinës, mund të deklarojmë sot që kemi fituar bindshëm në komunën e Prishtinës, edhe në garën për kryetar, edhe në garën për kuvendin komunal. E para që dua të flas është për kuvendin komunal. Fushata jonë ka qenë bazuar në faktin që kemi pas një koalicion bllokues në kuvendin komunal në vitin 2013. Lëvizja vendose kishte 16.000 vota dhe vetëm 10 asamblejës. Për kundër koalicioneve të cilat i kemi bërë me subjektet e tjera, dy subjektet më të mëdha që kanë qenë atë 18 dhe PDK-ja që ishin në koalicion në nivel qendror 26 e bllokonin gati gjithmonë kuvendin komunal. Kësaj radhe me gëzimin më të madh mund të them se prej 16.000 votave për kuvendin komunal kemi arrit në 35.000 vota për kuvend, që do të thotë se prej 10 asamblesve e kemi minimum dyfishuar numrin e asamblesve, që do të thotë se tashmë lëvizja e vendosje në kuvendin komunal Prishtinës është subjekti i parë me numrin më të madh të asamblesve dhe ndoshta me, po e thëmë, për të arrit shumicën prej 26 në nevojitën një numër shumë më i vogël se sa që kemi pas nevoj herën e kalume. Kjo është ajo që kemi kërkuar në përmjedhon krah Prishtinës. Dhe po ashtu, në garën për kryetar, mund të deklarojmë që jemi bindshëm të parët, kemi rrit numrin edhe nga zgjedhjet e 11 qershorit, sepse lëvizja i ka pas dikon 16.000 vota në 2013, 21.000 vota në 2014, me 11 qershor 40.000 vota si lëvizje, dhe tani i kemi gati 42.000 vota për garën për kryetar, dhe po e themi edhe njëherë, tash hym në garën për balotazh, dhe duke marë parasysh edhe diferencen që është mbi 10.000 vota, jemi të sigurt se po kompletohet fitoria në Prishtinë, edhe në garën për kryetar, edhe në garën për kuvendin komunal, sepse si që thash në fillim, kjo është ajo që kemi kërkuar që ti ipën krah Prishtinës. Unë shfrytëzoj rastin që të falenderoj nga zemra të gjithë votuesit në Prishtinë, pa marë parasysh se për kënd ka votuar. Ishte një ditë e bukur për demokracinë, ashtu si që thash në mëngjes, që ta kemi një mbrëmje të bukur, për shkak se dolën në zgjedhje dikun rreth 89.000 votues që kemi marrë të dhënat e fundit nga KQZ-ja, që është një dalje rekorde në Prishtinë. I falenderoj edhe të gjithë kundër kandidatët e tjerë, të cilët, po e them edhe një herë, kanë bërë garë, edhe pse ne kemi dërguar disa ankesa posaçërisht për një garë të pandershme nga dy subjekte politike sot posaçërisht me shpërndarje të ndryshme të fletushkave, por po e them se ato nuk e kanë deformu rezultatin zgjedhor, sepse ashtu si që kemi pritur, vetëvendosi është e para në Prishtinë dhe Prishtina pa tjetër se do të mbetet me lëvizjen vetëvendosi. Falenderoj edhe gjithë aktivistët dhe vullnetarët, të cilët në mbështetën, shefin e shtabit Yli Hoxhën Zaren, shefin e shtabit Dardan Sejdiu, po e them për organizimin e një fushatët mrekullushme, vazhdojmë në 4 javët në VM, kësa i radhe fushatët do tjetë më e shkurtër, por ne besojmë që tani jemi edhe më afër, domethënë, kompletimit të asaj fitore për të cilën kemi fol, edhe në kuvendin komunal, edhe në garën për kryetar. Ylli, da dhe në dojmë shtunë se? Jo. Pytje? A keni prit diçka ma shumë? A keni prit që kemi pas ma shumë përqindje ma të lartë? Shifni, na kemi pas 40.000 vota në vitin 2011, që ka qenë, po e them, dy herë gjysë më shumë se që kemi marë në vitin 2013. Ne kemi synu që së paku këto 40.000 vota t'i kemë, tash i kem edhe më shumë se 40.000, po e them ndoshta befasia e këtij rezultati është, kisha më thonë, rezultati i kandidatit të AKR-s Selim Pacollit, i cili ka marrë dikon duket se 9%, dhe po e them edhe një herë, për ndryshe sa i përket votave tona, kemi synu t'i marrim së paku 40.000, ja kemi arrit rezultatit dhe synimit ton që kemi pas, gjithmonë ka qenë e ditun se jemi 7 kandidatë, dhe gara ka qenë që ato, të gjitha këto subjektet, posaçërisht këto që kanë qenë të interesuara, na kanë bloku gjatë tërë kohës në Prishtinë, kanë qenë të interesuara të punojmë bashkë, do të thonë që të na minimizojnë e votën, por nuk ja kanë arrit, po e them edhe njëherë, e kemi rujt dhe e kemi rrit votën e qershorit të vitit 2017, dhe tash ne jemi të bindur se me 19 nëntor do të ngamjen. Faleminderit shumë.